Mein Gani hat da, du Applaus, du Tschkaikebo. Ich sag, von Prizren morgen, was ich abort. Und ich bei Haigarin, von Prizren morgen, komm mal. Humor. Polizei blieb bitte und mir dann, die Ministerie, im Rennschme, es ist ein bisschen da. Kapaz Situata da tiera, pra. Unë disa për të përmenë, e tjetër ka shumë situata interesante të kundrështimeve që i kam bërë, pa asë një frikë, nuk e di, më duket se idealet kombëtare të forcojnë shumë, të gjenerojnë potencialet, guximin, avcin që se ke ditë ma dje. Shumë interesante është kër e ke idealin, kër e ke cakun. Mobilizohet personaliti, edhe unë ashtu jam mobilizuar me gjithë potencialet që kisha dhe gjitha isha e gatshme t'ja japë Kosovës time, Kosovës tonë, shqiptarve tonë. Zonja, edhit, në vitet e luftës, edhim që kanë qenë vitet të vështira edhe keni qenë një pikë kyqe nga që u tha që në LDK-në asaj kohë keni qenë prej liderve themelus edhe që kanë qenë burra, keni qenë vetëm një grua. Nëse dikon 14 u thac me shkë. Si edhe në konferencën e Rambujes, delegacioni Kosovës, 15 burra, unë e vetë mjerë grua. Kemi me bisedu edhe për Rambujen, po kësha do ashtë mundual në kohën e luftës, ju keni kërku që tjetë një udheqje politiku shtarake. Ashtë e vërtet. Rugova ishte kunder kësaj. Qështë ajtere keni pas atë cakun, të regona pak për këtë qasjen të ande edhe mandej dialogimin ose qështë kanë shku. Nga që në Rambuje ju arretët me i pajtu. Ashtu është e këzona. Në faktë, në periudën kur ne kemi lobizuar në botë për liri e pavarësi, pra në kohën kur vendosëm aliancën strategjike me Amerikën, ishte pra koha kur presidenti Bush Amerikan doli me politikën e kërcënimit të kërcëndelave, pra ku i tha Miloševićit nëse përshkallëzon dhunën në Kosovë, do të reagoj, do të intervenat e ndodhi. Pra kretë këto gjyra ishin gjërat e rëndësishme, pra, si që thati. Tani, ne thonim diplomaci, nëse s'do të ketë pavarësi, do të ketë bashkim kombëtar. Po, thonim edhe këte. Nëse rruga paqësore nuk jep fryte, gjenerata ere, do të luftonin me pushk. Edhe u bo UÇK-ja. Pra, kur edhe doli UÇK-ja në skenë, pra ka qenë 98-28 nëntori, edhe unë me njerë kërkova prej Rugovës edhe Aganit koha të bashkojmë LDK-n me UÇK. Rugova nuk reagonte. Agani, thoshe, mire ke, po Rugova nuk fliste. Sido që tjetë, unë isha në Ljubljanë, provova bashkimin e LDK-s me UÇK-n. Takova disa përfaqësues të UÇK-s në Ljubljanë, u ktheva në Prishtinë. Pra provova nuk heci, atër dola publikisht. Koha që të bëjmë qeveri politiko-ushtarake LDK-UÇK. Dola sepse veç filluan kërkesa amerikane për biseda paqësore mes Kosovës dhe Serbisë, me një ndërmjetësim amerikan, që unë e quaj faza e para Rambujes. Para asaj unë dola, natyrisht nuk i pëlqeu Rugovës se unë dola ndryshe, po unë ashtu kam besuar, pra ndaj edhe gjithmonë e besoj që bashkimi të sjell forcë për të realizuar ideale të kombëtare, pra ndaj kur shkuam në Rambuje të ndarë, e pra me hapat e mi, me iniciate personalet, nismave, ideve i bashkova LDK-n dhe UÇK-n Rambuje dhe në falë bashkimit. Ne morëm vendimin historik, vendimin e madhë, pranuam marveshen. Ajo soli lirin, u bombardua Serbia dhe ja ku jemi sot. Një shteti pavarur, Gjykata ndërkombëtare për drejtësinë njohu liçmërinë e pavarësisë në 2010, po ecim, po zhvillohemi, natyrisht duhet më shpejt, por me rëndësi që jemi në liri.
Jemi duke i pam faktikisht edhe disa imazhe prej konferencës së Rambujes. Prezenca jote atje u cek që ke qenë vetëm